Mokran Fest, një fest popullore, ku ndërthurën bashk historia, tradita, zakonet, sportet, mikpritje të tjerë. Ky edicion ka ardhur me njërisi, me zhvillimin e festës për dy ditë me radhë, duke ndërthurur njësër aktivitetesh dhe muzikën. Promovimi i atraksioneve turistike, monumenteve natyrore që mbar zona e Mokrës, traditës pogradecare, kulinarisë dhe gjithçka tjetër që përfshin kultura e këtij vendi janë duke u përcjell për të gjithë pjesëmarrësit tek Mokran Fest, e cila vjen në edicionin e saj të katërt. Mokra by Night, e mbajtur në 18 gusht, erdhi me një sër veprimtarish si guida turistike në Varet Ilire, urën e gurit, camping në natyrë, karaoke, muzik live, zhgim të yjeve me teleskope të tjerë. Ekspozita e cila është një ekspozitë rrallë, identitet quhet, sepse lidhet edhe me zonën, promovim të produkte bujqësore, por edhe blektorale, prodhim artizanale, pra kemi gjithçka. Krahas veshjeve, krahas kostumeve tradicionale, ekspozohet edhe një hartë, e cila është harta ose quhet tabela Peutingeriane, sepse është zbuluar nga Konart Peutingeri në shekullin e 15, pra periudha e mesjetës, dhe tregon një hartë të rjetit romak të rrugëve, e cila është krijuar, pra uartua nga Castori, që është një artograf romak i shekullit i vitit 340 pas Krishtit. Kjo hartë e shumë e rëndësishme sepse tregon rrjetin, siç e tham, rrjetin romak të rrugëve, por tregon edhe atë që është mjaft e rëndësishme për ne, që është rruga Egnatia. Dhe ne jemi në afërsi të degëzimit, të një degëzimit të rrugës Egnatia, që ka kaluar pikërisht në urën e Golikut. Kulinari, hipizëm, ekspozitë dokumentare me fakte historike dhe trashëgimia e pasqyruar me kostumet popullore të tjerë, të gjitha këto janë ofruar tek ura e Golikut, monument natyre i kategorisë së parë, duke synuar dhe promovimin e këtyre aseteve të trashëgimisë. E kemi planifikuar që të jetë një fest që do bëhet shëtitse, pra në zonat ndryshme të Mokrës, po për shkak të mungesës të infrastrukturës, kemi dy vite radhë që po e bëjmë këtu në Golik, edhe për shkak të pozicionit të mirë që është për ta organizuar këtë lloj feste. Është një zonë me tradita të lashta, kulturore, patriotike, kështu që ne mundohemi që me këto festa të njohim qytetarët e Shqipërisë me traditat e kësaj zone, me virtytet që ata kanë. Është një kënaqësi të vish në Mokër, nuk ka kuptim Pogradeci pa Mokrën, Qarku pa Mokrën, po dhe Shqipëria pa Mokrën, si çdo krainë e zonës së Korçës ka shkruar historinë e Shqipërisë dhe Mokra është pjesë e kësaj historie. Sportet ujore në lumin shkumbin deri dhe tek pikturat në natyrë ishin një pjesë tjetër interesante e këtij edicioni, mundësi këtoj që zona i ofron për turizëm disa stinor. Ka dy vitet e fundit që po ushtrojmë në lumin shkumbin, kryesisht në pjesën e poshtme të tij. Është mjaft i përshtatshëm kryesisht gjatë festave për promovimin e zonës. Çfarë ka të veçantë ky sport? Pse u ka tërhequr? Kryesisht vrehet se të rinjtë preferojnë këtë sport dhe ka interes në rritje për të bërë pack rafting në lumin shkumbin. Pra, pack rafting është një sport që ndërthur hiking dhe lundrimin në lumë. Ju pse e keni zgjedhur pikërisht këtë sport dhe jo një tjetër? Pasi mendojmë është një risi për Pogradecin dhe do ketë interes. Pjesë e festës ishte edhe një panair prodhimesh dhe gatimesh tradicionale të zonës. Kemi bërë kulaç me miell pegrurit të fshatit, kemi bërë burek me ithra, kemi bërë burek me presh me domate, kemi sjell gjalpë, kemi sjell narden rushi, kemi sjell narden kumbe të egur, kemi sjell pekmes tardhe, kemi sjell komposto, kemi sjell mjalt të fshati, kemi sjell raki fshati, të gjitha produktet që kemi sjell këtu i kemi bio. E para klima, dashuria e njerëzve, mikpritja, po dhe diçka e re nga ajo rrëmuja e qytetit, pas e gjen këtu. Është një event mjaft i bukur, e kemi marrë me shumë kënaqësi që promovohet zona jonë e Mokrës dhe kemi ngelur mjaft të kënaqur. E veçanta është që çdo ushqim që mund shohim, që të raki e kumbës, kompostat, nardeni, apo janë produktet e vjetra, të cilët që të parë ta në gjyshit dhe etri tani janë ushqyer me këto produkte, asnjë produkti joni nuk mund të lejtë të zgënjyer.
festës nuk ishte si ti mungonte performanca nga ansamblet populore, në nënritmet e së cilës, banorët janë bërbashk për të kërcyer e më pas kanë shijuar dhe një koncert me emra të njohur të muzikës moderne dhe populore. Mokra njihet edhe si kryeqendra e mbretërisë së parë ilire. Dëshmitë historike monumentale tregojnë për mes vareve të Selcës në kodrën e quajtur Gradisht.